Me të ardhur pranvera bën përgatitjet e nevojshme. Për ta liruar tokën nga mbetjet e vitit të kaluar, Isof Mazreku nga fshati Goreq i Malisheves i ka djegur atu. Ai bën të ditur se ka qëndruar këtu deri në momentin kur zjarri është fikur. Qëtë pjesë ka du me livru që du ka dzoha, këtë thonë kom kollu në vetë para 2-3 dite, edhe më ko prezent dhe kërë shumë, se më ka interesu me hekë si të bari, për me livru ma letë për me mungit me pëmpun. Por njëjtë si këj fundit nuk vepruan banorët e fshatit pagarush. Unë të rëzikës me mytë edhe njëzë komunësi. Të na lepët ja ka mytë njëni në orë, s'ka mujtë mi hekë, se ka se në frimë me mëndhe, edhe bari madhe, kërë ka përshim floka, ka hesë me të mëndhe, edhe ka ka plu orën, edhe bile që ti në të kravasari, unë si këmë po më thanë ka njëkë njëzë, edhe prej shpijë se ka përshim floka mëndhe. Bi 15 hektarë në këtë fshatë dyshohet se u dogjën nga pakujdesia gjatë së martës. Shenja se zjarri filloi këto e më pas depërtoi në pyll, edhe gjatë së mërkurës janë evidente. Zjarfiksit u ballafaquan me flakët për orë të tëra, edhe në malet mes fshatrave Gurbard dhe Turjak. Për masat e secilit ishin të gjëra e rreziku ishte i madh, por pa pasoja në njerëz. Këtu zakonisht po vinë për mos kujdesit qytetarëve. Tash fillimi pranverës, po dalin në për ora, kishëm me lirë, diçka me asi dhe po jashtim plakën, po mendojnë që i mujnë me kontrolu, kur për i del jashtë kontrolit. Valmir Gashi, shefi kabinetit të kryetarit në komunën e Malisheves, ka thënë se dëmët e shkaktuara do të kompenzohen. Tash me komisioni që është për blesimin e këtij dami do të mirët në këtë çështje edhe besoj sikur ranë të kaluar ne do të kryen të gjitha procedurat e kompenzimit për ata që paraqesin kërkesat e tyre për kompenzim, kryesisht po bëhet fjalë për pronat e familjeve private kështu. Gjatë ditës policia e Kosovës raportoi se një zjarrvënje ka shkaktuar djegjen e 4 deri në 5 hektarëve të mbjellur me pisha në komunën e Lipjanit.